Kujdes, me kujdes. Po he me një cik qytetari, se do flasim për edukatën qytetare sot. Ja na shikoni ne edukatoreve sa shumë edukatë që kemi. He? Hajde, hajde! Hajde, hajde këtu more koka poqe, se po ta futa kokën mes shalëve të bona kuti konserve. Po kujt i bërtet me luze? Të birit të Tasimit more prirë njeriu. Nuk e shikon si është bërë si majmuni debiluar? Po pse me ç'ke me djalin? Kot, për fiksim, jam lashi. Pika! Po unë sa ju thash me fëmive, po me edukat, me edukat, se sot do flasim për edukatën qytetare. He! Mos, panda! Kush është edukata? Një poporroç katunari që ka ardhur në kopësht? Mos më sill më fëmijë në kopësht, se do t'jua bëj që të duket kopshti si kamp përqendrimi. He! De. Po pse fëmijë është edukata me? E di ti që është edukata me? Pjo. Po, edukata është ajo që zbukuron njeriun. Jam shiko mua ti që jam edukat sa e bukur që jam. A, e bukur e dheut! Për ne ka nalu dielli sot. He! Aq e bukur je tha, kur u martove, erdhi burri. Pasi i takoi të gjithë, erdhi te ti dhe tha. Të pa një herë, tha. Nusja ku është, tha, se vjehrrin e takova. Uj, mu befsh kurban ti, more vesh apo jo? Po pse kjo është edukata me? Të dashur fëmi, edukatën në radhë të parë ta tregoni me prindrit. Ti dëgjoni prindrit në çdo gjë që ju thonë. He! Oh, po sikur prindrit të thonë mbytu me zorrën e dushit, të mbytemi ne? Ne? Apo keni dhe prindër për qenë? Prindër keni juve more rroçat e lalës, kur nuk na sjellin e 200.000 lekë. Po budallaç ke ti me. Jo po do të pa... Jo po do të paguaj dhe faturën e dritave. Po pse kështu tregohet edukata me? Po për shembull kur je në autobus e të shkelin çik këmbën, e të thonë më fal, he si do t'i thuash? Hapi moj gafat se më shkele! Ç'më rri si kramastar? Apo s'ma ke dhe pallën e këmbës si tepsi pesqinçe? Dhe në qoftë se ju vënë prap gër bër, gër bër, i thonim, do rrini urtë apo t'ju bëj fotokopje pas xhamit? Shi, Luze, shi mos erdhi pastrusja he tu befsha. Erdhi panda, erdhi. Po vjedh poçin e banjës për mua. Shi, pika! Po pse kështu tregohet edukata me? E, kjo është edukata. Pjesa kryesore e edukatës qytetare janë fjalët magjike. Dhe fjalët magjike që i din të tërë janë faleminderit, të lutem, më fal. He! Po pse këto janë fjalët magjike more prirë njeriu? Ne? Fjalët magjike janë abrakadabra. Magji, gurizi, që të zhduken këta fëmijë. Dhe syri lig në bythë të qenit. Shi! Më fal, më fal tu befsha. Po faleminderit, më fal, të lutem, ku i keme? Po faleminderit more prirë njeriu. Neve në vend të fjalës faleminderit kemi fjalën tonë magjike. Rrofsh plako! Edhe më falni, ë? Ç'është kjo më falni more bir njeriu? Në vend të fjalës më falni, neve kemi fjalën tonë magjike. Ma bë hallall plako! Pika hallalli tënd kur s'mësove një herë. Tani që të mësoj se ç'është edukata, ti këndojmë Luzes një këngë me edukat që ta kuptoj. Rosat po lahen brenda në liqen. Rosat po lahen brenda në liqen. La e la je kryqi rosa, la e la je kryqi rosa. O sa bukur kërcen Luzja, o sa bukur kërcen Luzja, e hopa, da. Pika! Po me edukat, me edukat të thash. We don't need your education. Eu? Si ke këto për në përkënd me? Është piano, panda, piano. Pika! Kur s'mësove një herë, po të kam thënë 100 herë mos fol, po ti je shumë ta po na the një gjë gjëz me edukat, na nderove. Ha, kulmin e edukatës. Dëgjoni dhe juve poporoçat e lalës. Fillon me P, mbaron me A, të zi dhe të bardh ka. Kush është more prirë njeriu? De. Ue, po këtë e di si buka që hau që s'është portokallia. Po jo portokallia, mo je të re. është, fillon me P, mbaron me A, të bardhë dhe të zi ka. Po është panda, moj panda, Arusha panda! Ue, po si s'më vajti mendja ne adashja ime mua me. E me mirë, ja hajde vazhdoj mësimin tani sikur që be. Mësimin, më është bërë truri dallgë nga ajo që kam bërë shumë mësim sot. Kam nevojë për pak relax. Hajdeni juve rroçat e Lalës edhe ti bashkë me mua do luajmë autobuzash. Unë jam faturino, do marr lekët. Nuk lejoj libreza pensionistash dhe abone brenda në autobus. Hajde. Ue, po prit me se s'kam të shkoqura, unë ku të vete? Ti s'ke nevojë për të shkoqura, ti do futesh si je me kartel. Hajde. U, bu bepsh, ku Hajde, pa hajde. që kam dhe me kartelun të vim.